Isaia 52:13. Ja shërbëtori im do të bekatohet, do të ngrihet dhe do të lartësohet shumë, duke qenë se shumë veta u çuan ditën me ty, sepse pamja e tij ishte shpërfytyruar më tepër se çdo njeriu tjetër, dhe fytyra e tij ishte ndryshe nga ajo e bijve të njeriut. Kështu ai do të spërkas shumë kombe. Mbretërit do të mbyllin gojën para tij, sepse do të shohin se çfarë nuk ishte treguar kurrë dhe do të kuptojnë atë që nuk e kishin dëgjuar. Isaia 53. Kush i ka besuar predikimit ton dhe kujt u shfaq krahu i Zotit, ai erdhi lart para tij si një degës, si një rënjë nga një tokë e thatë. Nuk ishte figurë, as bukuri për të tërhequr shikimin ton, as paraqitje që ne ta dëshironim. I përçmuar dhe i hedhur poshtë nga njerëzit, njeriu i dhembjeve, njohuesi i vuajtjeve, i ngjashëm me dikë para të cilit fshihet faqa, ishte i përçmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. Megjithatë ai mbante sëmundjet tona dhe kishte marrë përsipër dhembjen tonë, por ne e konsideruam të goditur, të rrahur nga Perëndia dhe të përulur, por ai u teshpua për shkak të shkeljeve tona, u shtyp për paullësitë tona, dëshkimi për të cilin kemi paqe është mbi të, dhe për shkak të vuajtjeve të tij ne jemi shëruar. Ne të gjithë e ndeshnin si dele, secili prej nesh ndiqte rrugën e vet, por Zoti i bëri që të bjerë mbi të paullësia e të gjithëve. I keq trajtuar dhe i përulur, nuk e hapi gojën, si një qënë që e çon në thertore, si një dele e heshtur përpara atyre që e therrin, nuk e hapi gojën. U çua larg nga shtypja dhe nga gjykimi, dhe nga brezi i tij kush mendoi se ai ishte larguar nga toka e të gjallëve dhe ishte goditur për shkak të shkeljeve të popullit të tij. Kishin caktuar ta varrostin bashkë me të pabesët, por kur vdiqe vunë me të pasurit, sepse nuk ishte kryer asnjë dhunë dhe nuk ishte pasur asnjë mashtrim në gojën e tij. Por i pëlqeu Zotit ta rrihte ta bënte të vuante, duke ofruar jetën e tij si flijim për mëkatin. Ai do të shikojë pasardhjen, do të zgjas ditën e tij dhe vullneti i Zotit do të kenë parësi në duart e tij. Ai do të shikojë frutin e mundimit të shpirtit të tij dhe do të jetë i kënaqur. Me anë të diturisë së tij, i drejti shërbëtori im do të bëjë të drejtë shumë vet, sepse do ta marrë përsipër paullësitë e tyre. Prandaj do t'i jap pjesën e tij midis të mëdhenjve. Ai nuk do të ndajë plaçkën me të fuqishmit, sepse e ka përkushtuar jetën e tij deri në vdekje. Mos u përfshi midis keqbërësve. Ai ka mbajtur mëkatin e shumë vetave dhe ka ndërhyrë në favor të shkelsëve. Ashtu si Mojsiu lartësoi gjarprin prej bronzi në shkret të tir, kështu duhet të ngrihet lart edhe biri i njeriut, që kushdo që beson në të ketë jetën e amshuar. Perëndia e deshi aq shumë botën sa dha birin e tij të vetëm lindur, që kushdo që beson në të mos humbas, por të ketë jetën e amshuar. Perëndia nuk e dërgoi birin në botë për ta gjykuar botën, por që bota të shpëtohet nëpërmjet tij. Kush beson në të nuk gjykohet, ndërsa kush nuk beson në të është gjykuar tashmë, sepse nuk ka besuar në emrin e birit të vetëm lindur të Perëndisë. Also went in. He saw. Peace be with you. After saying this, he showed them his hands and his side. The disciples were filled with joy at seeing the Lord. Peace be with you. Put your finger here and look at my hands. Then reach out your hand and put it in my side. Stop your doubting and believe. My Lord and my God.